Ja si bëra mëngjesin edhe vetës i hangrër tani panim pak kakullore të dyja shikoni, okej, do të cilloj si ja nërkosh shikoni pak jashtë të bëhet super shi po bia aq shumë sa nuk e di në qofse do dal me atë vajzin që ju thashë por del ta kthej kamerën se më duket sikur flasë shukot. Si që të thashë, ndrej ma la kartën e trenit edhe më tani më ndep këtu direk sa dal nga dera e shpisim të ka autobuzi. Mund të shkojmë në ndo një vënd tjetër se më duhem perde se që kam thanë nuk kam bler perde akoma më duhen edhe mund të shkoj të marrë perde të sot me që nëse është mundësi e mi që po më la e ndrej kartën edhe i kukë shumë e makinëm. Le të vazhdojmë ditën shumë bukur, me shumë pozitivitet edhe shpresoj dhe juve ta nisni ditën kështu me gjithse këtë video në ta shihoni mbas të ditësh por çrëndsi ka ka shkuar 8:30 e imaginoj sa gjumë kam vjetër sot 4 ora fita në orën 3 e ca më zërë gjumi edhe ja në orë 7 unë grita gjithse si ora është të 8 dhe ne duhet të takojme me advajzën në orën 11:30 kam kohë do bëj pak punët shpejt tani sepse të shumë da t'i bëra dje edhe do gatuaj diçka për bukë për në kur të vijim me qande se mbaron punën e ndri edhe pastaj duhet të presi plus që t'i bëj një gjë të mirë se punon gjithë ditën edhe kështu nuk e di se çfarë mund të gatuaj në këto momente ndonjëherë them të marr makarona edhe t'i bëj me panë me kërpudhe se ato bëhen direkt në moment aty por nuk ka makarona edhe kërpullat po më mbarojnë, nuk e di se makarona bëhet shumë kollaj, kështu që do e leti bëj makaronat kur të vi se po t'i bëj që ta shi dëftoj dhe nuk vend mirë, nuk e kam qef farë i kam qef vetëm kur janë të ngrota aq nuk më pëlqejnë kështu do bëjmë punët edhe të bëjmë inka ti edhe do presim në qëfë se do në shkruaj e do thot do vi apo jo nuk e di në vina pa jo, se di vajt ku i ka edhe ajo trenin por të gjitha trenat afer janë qëfë se ke kartë qëfë se ke kartën shti bërë suedisë, shumë e madhe hej, tani u bërra gati dhe do dalim nuk do dalim atë shoqin që jo thashë por do dalim vetë me Sian se ajo po më thoshtë që të shkoja në disa vende që ishën shumë largë deri këtu ku jam unë, binte gati një orë e gjysëm me tren autobus.
Po dhërë të vija unë dhe kërkon të që të dilim në orën 2. Po në orën 5 se Indri vjen në shpi, kështu që nuk jam ledje të dilë jakot. Nuk e di, pse nuk e jemi në agjojnë do të kohën, si përshem për të dalë, bëtë dalë herët shpejt, edhe të mbara shpunët, dhe këthe ishë në shpi, do të dalim shumë thonë bazë dite dhe pas taj të mbetemi shumë thonë ande jashtë. Nuk e di pse e bëjmë kështu këtu. Gjithsesi, tani do dali. Po jo të regoj pak qëfar kemi veshu, po ja u të regoj të ka shensori si gjithmonë, se ati kemi pasqyrën. Ja edhe veshja ime. Kjo. Kurse si e ka veshë fustankë, gitka, bluzën poshtë, gjupin se është shtotë, kapucka si gjithmonë. Kemi marrë edhe plera që t'jedi. Hej, po rrapëm të dyja me Sia që të kapim autobusin. Shpeto Sia. Shpeto. Shpeto baby Sia. Hajde, hajde se na iku. Shiko si ikën njerëzit, shpeto. Bra po. Do çantën. Hajde ta marrim në basi. Hajde. Os here. Hello. Hello. Ulake. Është me shi. Shiko këtu. Hey. Hey. Erdëm këtu në treni. E kishim trenin këtu, vajtëm të apnim derën, i kështë jam bidhur aje për t'ikur. Papa, do rrinë të presim edhe 14 minuta. Ndërko, Sia si bleva një akullore. Edhe një mastik. Brava. Se për vete bleva një donus, për është sigur që të ajë Sia. Sia do të haje? Papa haje. Brava. Të bëftë të mirë. Linje 40 mot Uppsala avgår från spår 4. Tani edhe në McDonald's, se të ja ishë të ja. E, në e burke! Edhe përësë të në diqka, tani edhe po presim në i tjeli. Qa ka kjo në si ja? Patate. Wow, patate. Kupi pare. Qena për ja? Ok, këto patatet për mendimin ti më mirë mos i meni, se janë më të shpifra që ekzistojnë në botë. Janë të bëra me gjallë për të ngrirë edhe me majonezë. Shpifra. Kurse kjo është super. E arritëm trenin më në fund. Edhe. Pas vitëm nga treni, po fërë shumë e rëk të lartë, se shiko ku jemi. Edhe nuk e dia të gjohet mirë. Tani të shkoj të ble ushime me që se kam kartën edhe gjatë javës e ndri nuk e shkare pushim të javë. Më mirë po shkoj edhe të mëse nga të nëkoj me ata duke shkuar të bler ushime. Që që të shkoj të marrë disa gjera unë nuk është dhe më duhet shumë, pak më duhet. Por të shkoj të marrë sot. Që të bëjmë? Erdem në supermarket pra të kjo supermarketi që është larkë. Ja, sektori jo një preferuar, që është? Ashtë me e dini. Shko një zatë mira që janë, që një të qenë? Shko një të qenë?
ჩვენ დიდი ჯოთ ზე ეპოქურ ეზე ლავშმე ნი გასტის ციკი ვლოგ გაფრჩენ შუმი ჯაზმე საპოშო პორ მე ბაჩუმ ჩი ეფიქ შუ ჩი კინი ზე ჩვარტე შე გონი საპოვორა ლავატრიჩე გამა ვექტორობა ჩვენ ზორა და ნი ფრტელარ დოვედი ლავატრიჩე ჩი ტლაენ პაკ მე მე სენ უკე სე ინზინტე Gjithashtu, shikoni pak jo që të gjitha gjërat këtu edhe këto këtu do t'i sistemoj, do t'a pastroj dhe do t'i rregulloj. Ja dhe sistemi imet këto make-upit, kam një organizues që mban këto make-upit, por e kam poshtë tek depoa edhe nuk po e gjej dot sepse janë shumë gjëra atje poshtë edhe nuk po e gjej dot se kuash. Për sa po ta gjej do ta rregulloj edhe një herë këtu se nuk më pëlqen të mbaj kështu. Ja edhe këtu vura këto pastën e dhëmbëve antidjersën e indrit. Edhe furçat, parfumet time dhe këto janë kunjat për veçët. Këtu janë të gjitha produktet që përdor unë në përditshmërinë time ose kur më duan. Ja. Tani do laj pak xhamin që e ka si afiksim. Përbëjmë. E bën gjithë gishta këtu brënda, gjithë gishta. Tani duen lërë edhe nga jashtë, por i ka dhenë gjatë gjithë javës me shi, edhe nuk jam lënë t'i lash, sepse dijen në këto vakte nuk po binte shi, por pastaj ka filluar dhe gjithë natën pa pushim. Nuk e kuptoj këtë kohën këtu. Tani do gatuaj kofshë dhe do t'i bëj, do t'ja uhiqin këto gjyra që nuk po më pëlqejnë të heq me thikë dhe më pas do t'ju shtije kos. Ja ku janë kofshët dhe tani do t'i përzij me pak fare kos. Shtije edhe pak se më pëlqejnë. Okej, kaq. Do ju shtije të gjitha erzat që mua më ekzistojnë këtu në shtëpi. Piper të zi, piper të kuq. Kam një piper tjetër, gram marsala, që është tenkas vetëm për kopankat. Kjo e bën shumë të mirë. Pak rigon, të nësarë i kripën në fund. Dhe shti edhe një loj erëzë tjetër dhe mjahton, besoj. Vegeta quhet në Shqipërinë duket. Do më dhe nuk prish punë se çfarë lloj erëzash keni ju në shtëpi dhe mund të përdorni mjafton të kini dhe t'i hidhni se dalin të mrekullueshme dhe duhet t'i përzieni me kos, mos harroni. Me kos dalin, nuk di ç'të them, nuk keni provuar ndonjëherë. Dhe këto se harrova t'i thosha në fillim, unë do t'i fut t'i pjek. Nuk do t'i bëj mendojnë që tjetër, thjesht do t'i pjek. Tani do filloj t'i përzjej. Ja, do t'i përzjej deri sa të marrë një trajtë homogjene dhe do t'i lej për 20 minuta dhe më pas do t'i fut t'i pjek. Ja, unë i bëra gati dhe do t'i lej për 20 minuta, 15 deri 20 minuta dhe do t'i fut t'i pjek. Ndërkohë ndezim furrën tani dhe do t'a vëmë në 180 grad si fillim dhe kur t'i futni t'i pishe dhe t'i qënë t'i 230 grad. Ja, i vura kështu dhe të gjithë këtë lëngën që kam bequr dhe t'ja hedhë si për dhe mos haroni t'i hidhni pak vaj kur t'i hidhni për të pjekur. Këtë sartën që kam bequr në asë një mënyrë mos e hidhni, por hidhja unë i këtyre se kjo është lezeti i kofshës të pjekur. Kështu ndohë në ta përrapni mëse lini në një vend që të marri në të gjitha cepat këtë salsën edhe pak vajta në sipër që të piqen kolaj. Ja, ka e qëta shi gati për furë. Ja,
macaroni at posin ακόμα. Δε, τα ναι το μπει στάλτσε με πίστα. Πα. Στάλτσε να με μπει βίτεμ εσκούτς πακ φάρε να τηγάν ή εσκούτσε σούμ τε λέχτε τε πίστα με βάι. Ας γε τίτερ με σούμ. Κάτσι με αυτόν, σε ψέκα σούμ σιέ. Εδε ρεντοάτ σούμ παστάι. Σιέ. Një skuqe të lehtë dhe do t'i hedhim në makaronët pasi të kenë zjerë. Hej! Sot jemi tek dita e dytë e këtij vlogu dhe ta dini jemi mbas 4 ditësh që po e bëj këtë video sepse kam qenë pak mërzitur e pa motivuar edhe nuk kam bërë video pavarësisht se kam dalë. Tani po e nxjerr si janë ta çoj tek liçeni atje ku janë mjelmat se nga gjitha janë dhe një që kam bërë tash nuk i bën mirë si as të rri vetëm brenda edhe kështu që e nxorra. Shikojeni ja bebisia bebisia u jam bebisia hasi unë kam nikte të të buku vaj, ku do shkosh të tashi? Ku do shkosh? Kësh pata? Hello pata. Shko kape. Shko kape. Sja. Ike. Ike. Ke frike. Ke frike? Shko po vjen. Qësa mirë që është. Hajta kape në gjia, hajt. Hello. Është suedeze, nuk ka afrëve. Është eftotë. Hajde. Edhe suedeze të përka që të eftotë të janë, nësa kjo që nuk afrëve. Më duke sikur nuk janë vetë vitja sot të ikë videot e mija, nuk e ti pëse... Se si ndihem sot. Hajde Sia. Sia do t'i ki këtë nga bari. Jesa e për erdi. Hej, baby Sia. Okej, tani do shkojmë tek mjelmat, sepse po shoh që kishte njerëz dhe i kënë që këtu. Edhe do shkojmë ne dhe të kalojmë pak kohë me mjelmat, se s'kim çfarë bëjmë. Hej, ndejem jo më shumë se 10 minuta se Sia nuk donte të rrinte. Ja, është çokolada kulore edhe ka një dy ditë që nuk ka ngrënë. Në fakt ju kujtua vetëm se herën e parë kur ishim me Stelën këtu, ja, i bleva çokoladën edhe për hante dhe kësaj radhe nuk kishte me vete, nuk është se më kërkovi që t'i jepja, për nuk ishte. Edhe tani do i ki në shpi, do t'a qoj tek dyqanë që kemi aty tek marketi, se këtu nuk është se ka afer. Do shkoj t'a qoj atje dhe më pas do t'a qoj tek këndi lojrave. Nuk e di të shoh se si do jem. Apo si ja se si do jet me omorin, se ta erdhëm këtu vetëm po qante. Edhe kështu... Sot është dita shumë e bukur, si që nda dëgjoni. Ka vetëm citërima të zogjve dhe
Ma kam vend të ndihem shumë mirë, sidomos të rrish gjatë gjithë kohës brenda, edhe pastaj të dalësh. Është mrekulli e natyrës dhe më pëlqen shumë. Por doja të thoja që kur rri më shumë se 2 ditë brenda, pastaj nuk kam dëshirë, nuk kam motivim, nuk kam asnjë gjë për të dalë dhe ndihem kështu e lodhur. Nuk e di, më duhet nga pija që u tregova herën e parë të më ngrenë këmbë edhe të kem energji të rri deri në orën 3 të mëngjesit të punoj. Vetëm ajo më duhet, asnjë tjetër. Gjithsesi, tani jam duke menduar edhe diçka tjetër, por nuk e di në do e zbuloj, nuk e di në do hedh këtë video të parën apo atë video që po mendoj të hedh, po se do të bëj diçka tjetër. Por të dashon nuk e zbuloj tani. Në qoftë se ka dalë ajo video para kësaj, okej, do t'ja tregoj në fund të videos. Në qoftë se do t'a xhiroj, do të thot apo jo. Kështu, ja edhe Sia këtu me mua. Ke marrë skuterin, tani nuk po e pëllë Sia sepse është rruga kështu e prishur. Edhe tani do kalojmë këtu te kjo rruga. Në pas Sia do i pite skuteri. O, të kalojmë makina, do kalojmë edhe neve. Na duhet gati një çerekore të shkojmë në shtëpi. Po, një çerekore të mira. Ik. Sot jemi veshur me Sia, të dyja njësoj. Me xhinse. Se o që për Sia? Okej, hajtë, zbritë poshtë tani. Jemi veshur të dyja njësoj me xhinse dhe me të kuqe sipër. Unë kam veshur të xhegën e kuqe edhe bluzën e kuqe edhe xhinset. Kurse Sia ka veshur xhinset e shkurta dhe bluzën. Tashmë e keni parë këtë Sia. Dhe për fat të keq, sa po vura re, që atje tek bari më është bërë gjurë i pisë. Shikoni. Në fakt po roja Sia edhe ç'të bësh, po i bëja edhe fotot. Shikoni pak gjëndjen time. Shkova tek botrumi poshtë, tek depa, edhe mora këto rroba të reja që nuk e kisha idenë që ishin aty poshtë, që ekzistonin. Ja veshja ime për sot, ja edhe si. Sa erdhëm në shtëpi, vajtëm supermarket si që thashë dhe këto gjëra që shikoni këtu, një Coca-Cola, një akullore, një çokoladë Nutella, kjo pija, kaprisun multivitamin, edhe një Ferrero, kushtuan të gjitha 10 euro. Është e pamundur që çdo ditë Sia të mos prishi 10 euro në ditët. Do thoni ju pse e lejon? Nuk është se e lejoj, por atje tek dyshani nuk mund t'i bërtas dot. Se në qofë se unë i bërtas, ata si dhe në policinë dhe policia pëse i qënë gjërat shumë më larkë që ashtit edhe këshu që rrezikon të marrin fëmijën dhe të qojnë në një vend që ti nuk e ke idinë se ku mund të qojnë edhe e rritin ashtë shumë mirë sa asaj nuk e ndjenë më për prindin apo për në një tjetër sepse ja plëcojnë kushtet në maksimum. Kështu e kanë bërë këtu shumë, kanë qenë shumë njerëz që u ka ndodhur kjo gjë dhe nga kjo gjë ka frikë. Sepse pa babysia nuk mund të qëndroj dot vetë. Hej, tani do e qo rroba që më thanë. Do vendos rroba që u lanë, do t'i vendos këtu dhe më pas do bëj prap një lavatriçe tjetër për të larë që do t'i mbaro të gjitha rroba dhe mos kem nën. Tani do i çkëto njerë. Nuk ndërrova se thash të bëj një të punët. Ja edhe lavatriçet i bura, tani do filloj të bëj atë video në që ju thash sepse është mundësia ime me e mirë për momentin për të bërë atë video edhe në qofë se do bëj, do t'ja them këtu, në qofë se nuk do bëj, nuk do t'a zbuloj sepse kam shka shumë dhe veçanë. Okej, okay, tani punët i bera, të gjitha i bera dhe nuk e ti
se çfarë të gatuaj? Nuk kam ide fare se çfarë të gatuaj. Fare. Ma diçka e mirë, por nuk e di. Në fakt ma hajnë makarona prap. Me qëse dita e disat që ka ikur, por do duket sikur po e bëj ditën tjetër prap makarona me ashtu me pesto, kështu që më hajnë, por që sa t'i bëj nuk do t'i tregoj me se e kini recitin për para. Nuk e di me thënë të drejtën se çfarë do mund të gatuaj. Do shote do t'i tregoj. Okej, tani po bëj mene me turke. Kam ngrirë specat dhe qepët që po i lirë të skuqen. Kam domatet këtu që i kam qëruar në kurën. Dhe ndërkohë do t'ju e në fund 2 kokra vezë dhe do t'i përdej bashk dhe t'a shihni pak më vonë. Tani do t'ju e 2 kokra vezë. Okej. Dhe kripë. Pak të verë të zi. Kaq. Do t'i trazojmë deri sa vezat të mpishtë. Si pas dëshirë, tine do t'i jetë pak kaq kavallë. Tani do t'i lejmë pak deri sa këto të ndajnë nga njëra tjetra. Qepa, spejtët edhe domatet edhe veza. Të piqen pak fare tani me temperaturë të ullët dhe janë gati. Këto nuk më sosin mua, jo e Endrit. Do më duhet të gatuaj për sëri për Endrin. Të këtërin për i dhe njërë të, të dhe t'i lejë dhe i kështë të. Si. Ja. Kjo është meneme turke. Ja si shkon kjo, prisni një sekund. Merë kështu. E në gjyën. Edhe ja. O zotë sa e shish me që është. Doja t'ju thoja edhe diçka, flokët time janë super të bulta. Madje nuk kam më rënje. Natën e parë që kam përdorur shampot, më kanë rënë aq shumë flokët sa nuk e keni idenë. Por që atë natë edhe deri sot që po bën gati 5 ditë, mua më bie vetëm një fije flokë. Dhe me të vërtit po çuditem. Po çuditem, është shumë gjë e rallë, nuk e di do me dhenë, nuk besoja do të nasë një vend. Është një mrekulli, shpresoj shumë të shikoj rezultate në këtë rritjen e flokëve, plus edhe në dendësimin, sepse si që mund të shihni nga rënja, kam filluar të hollohen flokët. E shikoni? Po, nga rënja është gjitha të flokë që ka rënë, zotinatë. Në një kur i shikoj këto flokët, ma rrose, mikën truri mikën, qërpesh. Edhe shpresoj shumë të shikoj rezultate, sa më shpejt jetë e mundur, sepse me nuk kam për ta lëshuar afër dita e shop. Mirë, që tani nuk do ta lëshoj, në qofse do shikoj për mirësime, normalisht që nuk do ta lëshoj. Por, një gjë kam kuptuar deri tani, që me të vërtet ja vlejnë. Do me thënë nga mos rënja, kam vërre mos rënje dhe ja vlejnë. Ja vlejnë. Po. Kështu që shkoni dhe ju të ka për dita shop, jo se duat të bërë reklamë, por unë kam patur me të vërtet shumë nevoje për disa shumë, po shumë të mira maska edhe sorume për flokët, dhe kure pashë këtë ndryshim tek floku im, atëherë është normalisht që dua t'ja u tregoj juve sepse ndonjëra nga ju ka me të vërtetë shumë nevojë,
se i bien flokët shumë nga lindja, kam bërë lindjen dhe ju bien shumë flokët, se edhe mua më kam filluar rënja e flokëve, më fillove që kur linda sijat, edhe shkova në Shqipëri, pasaj leva edhe flokët, mu shkatërua floku me jës nuk mu bë si kashtë si që bëhet e tira biondeve, por pak nga pak po fillon dhe të binte gradualisht, jo aqë shumë të mershë. Dhe kam 5 ditë që nuk më bjen flokët, është mrekulli, është mrekulli. Afërdita të ka dërguar zotit e kumë që të putë farë. Shikurin, po t'jo dregoj diçka. Nuk po shkoj atje se nuk dua ta zgjoj. Por shikoni si zëri gjumi. Shikoni. Është e lodhur aq shumë, sa tani e zëri gjumi vetë ka ty ja. Sa e pashë që i mbyllë sy çkat. O zot, do vete ta ha, sa i mirë që është. Është lodhur shumë sot, shumë. Shikon tani si ja fletani edhe nuk do ngrihet deri nesër në ora 5. Wow, ora 6:30 më shumë shpejt. Do më ngrej që në ora 4 do më ngrej, e sigurt. O, mos isha. Jo. E shiko çfarë më solli Stella. E kemi ngrënë këtu, por harrova që duhet i bëja edhe video. Është Apple Pay. Çfarë bën më sjell? Të qesh. Do akumua. Okej. Okay. Ej, mirë më gjesi nga dita tjetër. Unë jam ngritur që në orën 5 se përcolla internet kështu, pastaj fita prap. Edhe unë ngritur me sija në orën 8:30, me angre me ngjesin. Dhe tani po rinja, unë po filloja të editoja pak videon që mëse kem shumë kohë të gjatë kur ta mbaroj komplet videon. Kur unë isha duke edituar, sija kështë hapur një pjesë shumë të voglë të koleksionit e saj të lodrave. Dhe shikone si ma ka berë. Shikoni pak. Plot, plot, plot. Më ka vënë aty tek televizor. Imagjinojeni të kishte nxjerr gjithë lëndrat. Unë në këtu në brenda në shtëpi kam mbajtur vetëm një kuti dhe këtë rëshicë, skuterin dhe biçikletën. Kurse tek depo, pastaj i kam futur të gjitha lëndrat se po t'ja lija. Imagjinojeni ç'mund të bënte këtu brenda. Edhe një javë i lë një kuti, një javë një tjetër, një javë një tjetër që të luaj me të gjitha lodrat e mos mërzitet normalisht. Kështu, sot do dal me Stelën edhe do shkojmë tek second hand, pastaj do shkojmë tek supermarketi të bëjmë pazarin e javës se data 25 sot në rrogën. Edhe kështu, po bëra gati. Kam veshur këtë xhekin gri. Çantën e zezë, do t'ja tregoj pak më mirë tek ashensori. Edhe ja edhe bebisja. Ja edhe veshja ime. Por që nuk duket mirë, se tani do ikim edhe... Se ishim prishur ashensorët. Kë. Po presi ashtë të stilën të vi që të shkojmë tek qendra. Si ja, ku jemi këtu? Ku jemi këtu? Ej, tani erdëm tek McDonald's. Mbajtëm tek second hand, por ishte e mbyllur këto 2 ditë se ishte pushim. Dhe e di pse ishte pushim. Si la, ishte dita e kuqe në sa, ka shumë dita. Po na i kam merë pushim. Edhe tani erdëm tek McDonald's. Pastaj do ikim në supermarket. Do ndahemi domethënë, po në supermarket. Tani pa prisim edhe porosin të navi. Ua, sa gjëra ka sija. Ta njësa përëdhën në shpi, ka qëmë një ditë shumë të loshme. Nuk ju mora dot shumë me rejtë e sot, se nuk isha mundësi. Po me në gjoja si janë në ratë të parë. Ishte shumë e loshme kjo gjë. Por ta në të shkojnë shpi edhe të gratuaj pak për e indrin. Se ora është 7.
7 pastilte, imagjinoni sa janë vënuar sot. Unë dje prapë nuk bëra shumë video këtu, se jam lodhur të mërësisht shumë, kam marrë gjitha ato ushqime, vendosur të gjitha në vendit, edhe bëra një supermarket haul që kam pastruar para kësaj videos. Tani do të them që ne do dalim për kafe me atë shoqen që ju kam thënë më në fund, pas 2 javësh. Edhe unë do bëj shpejt e shpejt punët e mëngjezit, edhe do bëjmë gati që të shkojmë. Ora është 9:10. Unë u bëra gati. Në çaj ndjesie kur janë punët e bëra. Tani do t'ju tregoj pak perdet, janë këto që mora. Në fakt kisha një ide tjetër, por do t'a bëj pak më vonë këtë gjë, pasi të gjë. Dua të ndryshoj këtë cepin këtu, gjysmën e kësaj, edhe gjysmën e kësaj, dhe të marr një ngjyrë tjetër, po të jetë pak më e trashëm. Sepse do duket doma më e mbushur, më e kompletuar. Por nuk gjeta dot dhe sa po të gjetë të njëjtën që do bëj dhe këto dy që janë anash do t'i heqë dhe do t'i vetë tek dritarja e dhomës të gjumit. Kështu ka menduar. Bebisia ka veshur fustankë, edhe gjiboksin, këpucka, çantën edhe kemi marrë akullore me vete. Okej, siguruam, tani do ikim. Ja dhe outfitim për sot. Kështu. Po kush ma kulore e mua? E marrë ma kulore nga shpia që më zblej më ande. Si kemi plota kulore. Sot koha që nga e freskët. Për momentin. Për momentin. Bebisia mori lule. Sot që nga shumë freskët. Dhe më në fund se plasëm dje. Në fakt dje vetëm njërë ngrotë dhe njërë bindeshe. Nuk u merëshe me halë që rëpë bëheshe. Shikon një sa kanë lulluzuar jeshë lëllëku këtu në Suedi. Është stina ime preferuar. Nuk e keni idejnë se sa aromë të mirë mbaj. Jam fantastike, në Shqipëri ka të këtila, kështu që kur të shikoni këto, këputini dhe mbajni me vete. Hape si ja, ka shkëm që të kanë marë, hape. I'm thinking size, I'm thinking it's okay, size? Yes, okay. Okay. Good. Shiko sa të bukur ati ka marë të pëlqejnë? Të pëlqejnë? Të pëlqejnë? E Kemi dalë gjyro, kemi gjithë ditën edhe nuk kam lurë do t'jo flasë se normalisht isha e shëqëruar edhe nuk doja që të rria gjatë të kohë në kamerë të kejë u folur. Ne kemi qëndruar në një vend, por nuk e di se ku do të shkojmë. Kemi erdhur në këtë pjesë në zonë e Stockholmit ku janë të gjitha këtë dyqanet që janë firma. Edhe kështu për të regoj pak nga pak se si duke të Stockholmi. Por të sërë së ose vikend të të që omi se zvejnë najtë.
Et maintenant, on peut être une chouette sur l'ordre. Et quand 10 minuta që po të ejtë sa autobusin, më duhet të prisë edhe një atë 9 minuta të tjera. Kjerë duke në vajtër. Sa të shkojnë shpi, do shve në një filmë, ose do fle, ose do i bëj buk e ndrejt. Një gjë do bëjtë. Për me shumë si që t'i bëj njërë bukën pas të të fle, që ta ketë gati, por e di që do vivonë edhe këshu që kam kohë. Disa si do shosti si do jem, do shlovem për momentu se jam shumë edhe. Po bëra një tave me të gjitha perimet, jodha të gjitha erzat, edhe tani do t'a fut në furë që të piqet pak, dhe më pas do t'i bëj një si loj salce me vejz me qumësht, edhe me pak fare erzat të tjera për të bashkuar, edhe do t'ja hedhë, por pas e t'jen skuqur mirë këto në furët. Bëra dhe për vete një sandwich, derisa të bëhet buka, se nuk po duroja dot. Ndërkohë si janë e kam vënë për të fjetur plequ. Tani po bëj buding me biskota edhe me reçel edhe me disa fruta. Shikoni sa e ëmbël duket, është shumë ngjyrë rozë pink. Edhe si që thashë, gjysmë kile qumësht edhe 2 paketa me buding. Pudingu në gjyrë me vanilje dhe me lëlështrydhje. I trazova në temperaturë të lartë si fillim dhe pastaj pak të ullët. Dhe ja u bë kjo masa. Tani kam tavën këtu që e bërë tani pak me pudingun që të shikoja sa të shëndronte. Edhe këtu kam bërë kafe. Kam tretur pak kafe dhe pak fare sheqerën, pasi kafen e kam shumë të hidhur. Edhe do bëj biskotat këtu dhe më pas do t'i vendos këtu. Do i hedh edhe reçel dhe do t'ja u tregoj si do ta bëj. Shikoni sa super, ja. Kjo është ngjyra që unë kam fiksim. Tani do t'i shtijem pak reçel edhe banane. Reçeli është prej lëlështrydhje. Sa po e shtyre të gjithë budingun e bëra gati, tani do të dekoroj. Ja si doli, asa po më përqenë, shikoni sa bukur doli. Sa po më pëlqen. Ka dalë super fantastike fare. Nisa mbarova edhe drekën edhe dua ta mbyll këtu videon sepse është bërë shumë gjatë, sa nuk mund ta editoj dot më. Dua t'ju them shumë faleminderit që ndoqët këtë videon deri këtu. Ju lutem mos harroni të bëni like, comment, share si dhe subscribe. Bashkë do shihemi tek video radhës me të tjera gjëra të bukura. Dhe shpresoj që edhe juve të më supportoni duke bërë subscribe. Paçim! Shihemi tek video e radhës.